Ditën e sotme është prezantuar flota e re e autoambulancave të urgjencës kombëtare përmes një ceremonie në sheshin Skënderbej. Për të marrë më tepër informacione se ajo se çfarë u prezantua dhe u tha ditën e sotme edhe në praninë e kryeministrit Edi Rama, kolegja Doris Sallaku ndodhet tek urgjenca kombëtare ku ndodhet pra dhe kreu zoti Skënder Brataj. Doris, përshëndetje. Përshëndetje. Të përshëndesim Besi dhe Migena, ndodhemi me doktor Skënder Brataj, kreu urgjencës kombëtare, i cili do të na shpjegojë edhe më tepër se si funksionojnë dhe me çfarë janë të pajisura 36 autoambulancat e reja që janë shtuar flotës të urgjencës kombëtare. Doktor Brataj, të përshëndes. Janë 36 autoambulancat e reja, me çfarë janë të pajisura brenda? Përshëndetje, një vit mbar, era parë për këtë vit që janë. Si që pam prezentimin e këtyre 36 autoambulancave të reja, i shtojmë flotës autoambulancave të Republikës Shqipërisë, por mbi të gjitha, duke parë fillimin e pandemisë, duke parë nevojat e shumta që ka për mjete të rehatshme, por mbi të gjitha të pajisura, dhe sidomos pandemia na mësoi që oksigjeni u bë i pazvendësueshëm në këtë periudhë, këto janë autoambulanca të pajisura të gjitha njësoj të 36-ta, nuk ju mungon asnjë gjë, veç ventilatorit ose respiratorit, të cilën e kemi në 8 ambulancat të tjera, që në rast se transportohet një pacient i intubuar, janë ato në gatishmëri. Nërsa këto janë për transporte, si për shërbime në qytet, edhe për transporte shumë të gjata, që janë me autonomi prej disa orë. Shto janë për brazë që shkojnë nga plataforma e saj, nga vetë barela, lloji barelës, i cili nuk është si dikur, në qoftë se ju kujtohet ndofta ka ndonjë ambulancë akoma në për Shqipëri që kur ngre barelën me ato rrotat e shkurta duhet ta ngrësh me gjithë pacientin, që më shumë rëndon barela se sa vetë pacienti. Këto janë me palosje automatike që mund të futesh me këto rrotat në çdo lloj ambienti, jo vetëm në asfalt, me të gjithë mbështetësit e tyre dhe me palosje në rast të komoditetit të pacientit, sipas komoditetit të tij, kur ka insuficiencë ose edem pulmonar, i themi ne duhet të rri në një pozicion me një kënd 45 gradë, dhe pastaj nga karrikja për transport që dhe vet personeli mjekësor dhe ai mbështetës, siç janë shoferët dhe dhënës e tij më së parë, mos ta ngrejnë në krah, por ta vënë në karrocë, ta fuzin ashensor ose nëpërmjet barrerës telo që është për transport në përshkallë. Plus se ti traumës, siç e shikojmë, është i përbërë nga dy komponent, nga ai pediatrik i verdi që është e zmontushme, ose në rast të rrituri përdoret barelat e madhe si që është me blokusin e kokës që në rast se ka një fraktur të kolonës cervikale e garanton që në vëndjare që mos ngellet i paralizuar, plus të këçanta e verdi janë seti imobilizues si frakturët të gjymtyrve, si të poshtën dhe të lartën, të cilat përdoren me vakum, me pompën e tyre, që garantojnë si mos dëmtimin e indeve të buta, por mbi të gjitha dhe të mos lejojnë hemoragjin e këtyre frakturave deri në shkuarje në spital. Pastaj në qoftë se do ta shohim nga ana tjetër, kemi edhe gjitha pajisjet e tjera që shërbejnë në rastet e një arresti kardiak, siç janë monitor defibrilatori, nëpërmjet të cilit ne mund të bëjmë goditjen elektrike në qoftë se ka një fibrilacion ventrikolar ose tachikardioventrikolare, bëjmë elektrokardiogram me 12 derivacione, masim presionin, masim frekuencën kardiake dhe nivelin oksigjenit në gjak, saturimetrin, të cilat janë parametra që i imposton si të duash në çdo 2, 5 apo 10 minuta, ato në mënyrë automatike bëjnë monitorimin e këtyre parametrave që janë treguesi kryesor për të parë ecurinë e pacientit. A është stabil, a është përkeqësuar ose po përmirësohet nëse kemi bërë një terapi. Ajo që thash që është shumë e rëndësishme aty brenda ke nike e vetë që kanë këto autoambulancat pajisura Kastile për atë punë janë dy bombla oksigjeni 10 litrëshe, 200 atmosferë që do të thotë kanë një sasi 4000 litra oksigjen. Plus brenda çantës medikamenteve kemi dhe bombla 2 litroshe të vogla, pra janë 4400 litra oksigjen në dispozicion që mund të shkojnë deri në 7 tetor në autonominë e vet. Plus me komandën e kontrollit që ka ngroje ftoje sipas stinës, sistemi i oksigjenit nuk është si dikur ku në kënd ishte lidhur një bombël me një zinxhir dhe nga bombla direkt pacientit, por nëpërmjet sistemit të ventilimit der lart tek oksigjeni, edhe me një humidifikues me kontrol të presionit dhe të litrave të oksigjenit, që pacient do t'i japim aq sa duam ne dhe të kontrolua, dhe i shërbehet pacientit në barel. Pastaj gjithë komoditetet e tjera kuptohet që janë për të vënë që nga setet e intubimit, të mjekimit, të gjitha setet që përdoren edhe të set kateteri, themi ku është e nevojshme, që ta bësh pra që në vëndjarje. Do të thotë që është një spital udhëtues.
ne kemi si qëllim që të mbrim sa më shpejt e pacienti. Në momenti që kemi mbritur tek pacienti, ka mbritur spitali. Dhe pasaj, dërgimin spital nuk është aq urgjent sa të shkosh tek pacienti, sepse kuptohet që ekipi mjekësor është aty, i ka gjithë në dispozicion, dhe ndjek pacientin për ta shoqëruar në urgjencat e spitaleve, të cilët kuptohet do të bëjë një thellim të mbështetshëm të diagnozës ose trajtimit në reparte të ndryshme në bazë patologjisë ato paraqesin. Doktor, sa është koha e mbërritjes së një ambulance, le të themi në një rast ku është thirrur mesatarisht pra në një banesë që është thirrur për urgjencë dhe nga sa persona shoqërohet pacienti pra brenda kësaj autoambulance? Atëherë, koha mesatare për vitin e kaluar ka qenë 13.8 minuta si mesatare. Kur ka qenë 15 për zonat urbane dhe 25, mbi 25 në zonat ekstraurbane. Në këtë vit, përsa i përket shërbimeve të kryera për Covidin, duke ditë që Covidi vetë nuk ka urgjencë, nuk duhet transportohet sa më shpejt, po duhet transportohet sa më komod, me oksigjen dispozicion, sepse dhe ekipi ka nevojë që të vishet, të garantoj mos infektimin, dorëzimin si pas dokumentacionit që paraqet, kështu që mund të ketë një lëvizje të kohës, ndërsa për urgjencën jemi të rrëth 13.5-13.6, si që ka e qenë 2 minuta, 2.02-03 sekonda më pak se sa vitin e kaluar. Janë ekipe mjekësore me mjek, infermier dhe shofer, ose ekipe me 2 barelier shofer dhe infermier. Në total sa ka shkuar tashmë numri i flotës së autoambulancave të urgjencës kombëtare dhe këto autoambulanca të reja do shpërndahen dhe në qytetet e tjera të vendit? Sigurisht që po, ne në gjirot të 2 vjetëve, në 2018 morëm 32 të parat, pastaj edhe 5 ishin shtesë nga dhurata nga Republika e Turqisë 37, ndërsa në vitin që kaloi tetor morëm 5 nga Komiteti Evropian, një nga qeveria japoneze shkoi në Kruj dhe një ndim, plus këto 36 të tjerat janë 80 top ambulanca të reja nga 2018 deri tani. Duke shtuar edhe 20 që kanë ardhur në vitin e 14, vetëm në këto 5 vite kanë qenë 100 ambulanca që kanë ardhur shtesë. Shqipëria ka 295 plus 36 tani janë mbi 300 numri i tyre, të cilat janë në dispozicion të gjithë flotës, por ajo që ne insistojmë dhe t'i vëmë standardin e dur, është që këto ambulanca janë për urgjencë, ku ka rrezik jetë, pra në shtëpi, në rrugë, në institucion, kudo ku mund të ndodhë një arrest kardiak, një traumë, një lindje, një skompens kardiak, një edem pulmonare, që janë kodipendente, ose një AVC, që janë sëmundje kodipendente, po nuk mbritën në kohë, personi u mbet jetën, që t'i kënë gjitha me vete, i shërbejnë këto lloj ambulancash. Ndërsa, disa të tjera, që po mundojmë dhe ato t'i plotësojmë të pakten me pajisjet dhe me mobilimin brënda, janë për transporte normale, për shërbime të tjera që kryen dhe vetë spitalet, veç urgjencës që komandohet dhe drejtohet nga Qendra Kombëtare Urgjencë Mjekësore. Janë rreth 125 vendet të caktuara, nga të cilat 105 janë aktive. Pra, është parashikuar dhe në ato zonat e largëta, që nuk ka shumë banor, po që ka janë të largë nga spitalet, që të ketë prezencën e një mjeti, mini spitali, si mund tuhet, në shërbim të qytetarve në gjithë teritorin e Republikës Shqipërisë. Përpo, doktor, duke u fokusuar pak të situata e COVID në vëndit tonë, gjatë 24 orëve të fundit patëm sërish një rritje të ndjeshme të rasteve krahasuar dhe me një ditë më parë. Qa mund të themi, ku jemi momentalisht, dhe kujtojmë që edhe sot rikthehet ora e vjetër policore, nësi mund të themi këshu me kufizimin orën 22 të mbrëmjes. Po, është e vërtet, ne kemi thënë gjithmonë që ky është një proces shumë dinamik. Nuk mund të thuhet që mbritëm kulmin tani duke vetëm ulje. Varet sa respektojnë masat dhe përgjigja është mëse e saktë. Jemi datën 5, do të thotë që deri në 20 dhjetor nuk kemi respektuar aq sa duhet masat që ishin më parë. Edhe shtrëngimi i masave në këtë periudhë ishte për këtë arsye, duke ditur që periudhë pushimi, ku festat, ku grumbullimet edhe të vetë familjarëve ishin të pashmangshme, ndaj u bë dhe kufizimi i saj, por që situata është shumë nën kontroll, shumë më mirë se sa çka qen. Do të ketë to oscilacionet me ulje ngritje të vogla, do të ketë gjithmonë ndryshime mbas 2-3 javësh në bazë të vlerësimit që ne bëjmë të lirimit ose shtrëngimit të masave, që tregon edhe mënyrën e prapjes së infeksionit.
Igor, duke marrë parasysh vlen ende vendimi i Komitetit Teknik të Ekspertëve për t'i lënë universitetet të vijojnë mësimin online. Mendoni se kjo do të vijojë edhe për një kohë tepër më të gjatë apo do ndoshta do duhet edhe ato të rikthehen në auditore? Tani ne vlerësimin e tanishëm duhet ta bëjmë pas 2-3 javësh, kështu që duke ditë që në këtë periudhë ka pasur grumbullime më shumë për arsye që thash pak më parë, duhet presim minimumi 2 javë që të shohim se si do të jetë ecuria e infeksionit. Në bazë të asaj, du të përgjigjemi se do të zgjidhim se si do të veprojmë, por duke parë, unë mendoj që edhe ardhja e vaksinës, që është shumë pozitive, mos të tregojemi si Anglia, që ra infeksioni, hapi stadiume dhe e shikojmë se si është gjendja sot. Kështu që ecim e këmbë në tokë duke mësuar nga të tjerët, por duke ndjekur dhe modelin tonë. Si që keni parë, Shqipëria po ndjek një model të vetin, si për masat, si për mënyrën e përgjigjes. Kuptohet që nga organizata botërore, të gjitha institucionet ndërkombëtare janë pikë referimi, por zgjedhjen e bën çdo shtet sipas përshtatjes ose sipas dinamikës së vet me koronavirusin. Siç e kemi parë deri tani, për fatin e mirë është menaxhuar dhe është kontrolluar dhe është situata nën kontroll. Dhe duam që ta mbajmë nën kontroll, duam që të shkursejmë sa më shumë jetë njerëzish dhe të jetë sa më nën kontroll sistemi shëndetësor, që në fund të fundit ai do t'i përgjigjë çfarëdo lloj sëmundjeje që shfaqet në Republikën e Shqipërisë. Ndërkohë dhe tashmë me nisjen e procesit që presim diku tek java e 3 e janarit për vaksinimin anti-Covid, çfarë pritet të ndryshojë në situatën tonë në Shqipëri? Pra do të vaksinohen fillimisht stafi shëndetësor, por dozat a janë të mjaftueshme kaysa janë për momentin, se sigurisht do duhen shumë më shumë. Sigurisht që personeli mjekësor është i pari që do të vaksinohet, sepse është ai që është në kontakt përdit me çfarëdo lloj pacienti, si me të infektuarin dhe të painfektuarin dhe mos të shndrohet në një vatër infeksioni dhe transmetimi të infeksionit vetë personeli mjekësor. Pastaj janë gjithë fashat në risk, që janë moshat e treta dhe pacientët me patologji bashkëshoqëruese, plus pasaj janë dhe të gjithë shërbimet e tjera, si që janë që nga shkolla, mësusit, policët e kështu me radhë, për të mbritur pasaj tek çdo person që duhet të vaksinohet. 500 doza nuk janë pak për Shqipërinë, duke pas parasysh që edhe një farë imuniteti e kemi fituar natyral për fatin e mirë deri tani. Është parashikuar që brenda javës 3 janarit mbrin 10.750 vaksina, duke vazhduar me 30.250 në shkurt e kështu me radhë, por që janë garantuar nga qeveria shqiptare këto 500.000 doza direkt nga prodhuesi, nga kompania Pfizer që e ka prodhuar këtë vaksinë. Dua të theksoj dhe sqaroj edhe njerëzit, sepse ka dhe shumë konfuzion shumë herë ku thuhet që si ka mundësi duhet të jetë në minus 80 gradë, nga 62 deri në 80 gradë, ku e garantojmë, janë çdo gjë, gjithë zinxhiri, është funksional, është i garantuar, do të jetë edhe i demonstrueshëm si për mediat, si për njerëzit, por ka dhe një veçanti që kur ne përdonim vaksinën, nuk duhet të rrinë në minus 80 gradë. Në momentin që del, ajo ka afat disa ditë, deri në 2 javë, që mund të përdoret. Por ne kemi organizuar në mënyrë të tillë që të paktën personeli mjekësor të vaksinohet sa më shpejt tek stadiumi, siç e tha dhe kryeministri dhe ministri i shëndetësisë javën e kaluar, dje, më falni, që ne kemi mundësinë e krijimit të 60 në 63 ekipeve njëkohësisht. Pra brenda ditës, ne për disa ditë do të vaksinojmë personelin mjekësor Tiranës, duke pas parasysh që 60% e cmurve, e thirrjeve të infektuarve dhe cmurve janë nga Tirana, kështu që është vatra kryesore që duhet monitoruar me njëri dhe vaksinuar. Pra vaksina dhe zinxhiri vaksinimi dhe struktura e Ministrisë Shëndetësisë i parashkon gjitha që nga IShP-ja, që nga operatori kujdesit shëndetësor, epidemiolog dhe kështu me radhë, dhe ndërkohë është mbledhur më duket sot dhe komisioni për vaksinat, të cilat kanë vendosur dhe trajnimin e personelit që do të merret me këtë punë që nga java e tretë. Kështu që derisa të mbrim kemi të paktën 10 ditë kohë, për 10 mbi 2 javë për të marrë masat për të gjitha këto anë logistike dhe praktike për të aplikuar sa më mirë dhe sa më shpejt vaksinimin. Ndërkohë ka tratativa dhe me shtetet tjera, me sa di dhe kam dëgjuar dhe jemi informuar që nuk është të thënë që mos të garantohet dhe sasi të tjera vaksinash. Pra njerëzit thjesht duhet të na kuptojnë, të kërkojnë informacion sa më shumë dhe të besojnë se vetëm së bashku i dilet kësaj situate, nuk mund të dilet me mënyrë tjetër.
Dhe për dhe një pyetje të fundit. Ju e shpjeguat shumë sakt pak më parë dhe përgjatë gjithë këtyre muajve që vendimi për masat kufizuese apo liruese merret gjithmonë duke parë, duke bërë një analizë situatës epidemiologjike në vend. Por sipas mendimit apo opinionit tuaj, duhet kemi ne një lirim masash apo duhet qëndrojmë akoma me këtë kufizim të moderuar, si që është quajtur dhe nga Komiteti Teknik i Ekspertëve? Jo, unë personalisht dhe si komitet, po dhe personalisht mendoj që ne dy javë duhet presim me këto masa që kemi, sepse në fund fundit deri në 90 nuk janë masa aq shtrënguese sa që ka çdo shtet tjetër. Kështu që na duhen dy javë për të bërë një vlerësim dhe unë personalisht do thoja që dy javë të vazhdoni me këto lloj masash për të parë ecurinë e sëmundjes. Doktor, unë ju falenderoj shumë për gjithçka që na treguat për ambulancat dhe për situatën epidemiologjike që kemi në vend. Po, besi. Nuk e di nëse kemi mundësi të bëjmë një pyetje të fundit. Zotit Brataj është shitur si sukses i madh dhe jemi të parët në vendet e rajonit, tha dje kryeministri Rama, por në fakt Maqedonia e Veriut ka siguruar 800.000 doza të vaksinës Pfizer dhe Kosova 500.000 doza që relativisht janë vende më të vogla se ne. Nuk e di, e pyesim zotin Brataj në lidhje me këtë. Doktor, dhe një pyetje nga studio, është shitur si një sukses letimi arritja e sigurimit të 500.000 dozave të vaksinës në vendin tonë dhe si vendi i parë në rajon që arritën t'i merrnin. Po ndërkohë, Maqedonia e Veriut ka arritur të siguroj 800.000 doza të vaksinës anti-Covid, po ashtu dhe disa vendet të tjera. Çfarë mund t'na thoni për këtë situatë? Ne shikojmë shpinë tonë. Mos harrojmë që kjo është blerje direkte e qeverisë në Pfizer. Veç kësaj kemi thënë që nga struktura COVAX këtë kanë bërë dhe Maqedonia dhe Kosova 1.120.000 doza që vërëbëjmë 570.000 që ishte 20% i popullsisë që duhet të imunizohej me njëherë dhe ato ishin nevojat e domosdoshme. Pra, është edhe ajo shtes dhe thash që ka tratativat të tjera me shtetet tjera dhe kompanit të tjera për garantim vaksine. Që që nuk besoj se interesojnë shifrat apo gara midis shteteve, e rëndësishme është që fillon një proces dhe do ketë një përfundim, si që do të ketë dhe vetë pandemija një përfundim, si çdo pandemi tjetër, sepse jeta gjithmonë fiton dhe njerëzit duhet që të qetësohen, që do të funksionojë, do të bëhet çdo gjë që brenda këtij viti ne të kemi të zgjidhur imunitetin dhe të lëvizim lishëm të i kthemi kënaqësive të jetës. Po besi, nëse ka më për të shtuar? Jo, faleminderit Doris, faleminderit. Falenderojmë edhe për gatishmërinë gjithashtu doktorin dhe sigurisht të presim që situata të përmirësohet, pse jo dhe të mos jenë në shërbim shumë të qytetarëve këto lloj mjetesh. Falenderojmë kolegen Doris Allaku gjithashtu edhe kreun e urgjencës kombëtare Skënder Brataj, në fakt ky ishte një lajm i mirë që nda